Pra ujt, e depozitave të ujtë në bitaracat e palatëve është ndruar në një rezik serios dhe të vazhdueshëm për jetën e mira qytetarve në durës në mënyrë të veçanë pas tërmetit të 26 nëntorit 2019. Me kamerën tonë në realizuam një vëshgjim paradite e sotme për të këptuar se qëfar pëndodh aktualisht në qytetin bregdetar në lidhje me këto problematik. Numëri depozitave të ujnë bita ratët e palateve, si të vjetë re, edhe nga pamjet, mbetet të për i lartë. Me ndërtesat mund të jenë të dëmtuar nga tërmeti, as një nuk është marrë të rritani për largimin e tyre. Si pas ingjinerve dhe specialistve, prani e depozitave të ujit në këto apsira e rëndon dieshëm të ratën dhe strukturën e palatit. Zidjet nuk mungojnë, por në durës, askur nuk i ka dërë në cikti i problemi, ndonë se ka kaluar rrëz një vit nga tërmeti. Largimi depozitave nga këto si përfaqe, do tishtë një garanci e shtuar për qytetarët që jetojnë në këto palate. Banorët e katëve të fundit, duhet të përbalën në mënyrë të drejt, drejt me këto problem, i cili nuk ka marë përgjigje as nga grupet e vlerësimit në teren për ironi të fatit edhe në taracën e bashkisë të dursit është dhe vendosër një depozit ui. Dëshmi e indiferencës e institucionit të qeverisës vendore në lidhje me këtë problematik me të cilën qytetarët duhet të përbalen në përdiqshmërin e tyre. Në dures, më shpejt dhe më me lehtësi dërojnë kërë bashkjakët se sa ofrojnë shërbime për qytetarët duke i dhënë siguri për jetën.